Ndikimin që ka kjo propozë të gjithë tyre që ju listuat dhe të zgjedhjet, çfarë ndikimi ka? Po, kjo tash edhe në nivel zgjedhor, pra, në të numri i asamblejzve, apo i përfajsuzve shqiptar në kuvendin lokal aty në Medvegjë, është kurrë çdo herë më shumë. Dhe në Medvegjë janë përjashtuar shqiptarët nga qeveria lokale, nga pushteti vendor, si që thonë në Shqipëri. Dhe tash pasi janë përjashtuar para 4 viteve nga partia e Vuçit shqiptarë nga pushteti vendor, tash më po përpiqen që faktikisht ata të përjashtohen edhe nga vetë përfaqësimi në parlamentin lokal. Pra, kam, ashtu siç po vazhdon të rrjedh procesi në Medvegjë, atëherë ka shumë mundësi që shqiptarët në të ardhmen të mos kenë fare përfaqësim politik as në pushtet vendor, se lejo më të integrohen në organet republikane dhe në organet jashtë komunale, si që parashet do thotë marveshët që i kanë nënshkru Beogradi zyrtar me shqiptarët e Luginës Preshevës, pra në vend që të kemi integrim të shqiptarëve në Medveç në për institucionet shtetërore, ne kemi edhe dezintegrim të tyre edhe në pushtet komunal, pra në pushtet lokal. Dhe kjo është ajo përmbytja e procesit dhe pasivizimi është në funksion të kësaj realisht. Pra, nga një proces i cili parashit të integrimin e shqiptarëve, kena është bartur procesin në pasivizimin e tyre dhe komplet në fshirjen e tyre dhe nga përfaqësimi politik në kuvendin lokal. Pra. E kuptoj, pra, po, Zotë Gamberi, tani ne ndjesim ndërpres, ne ngrem zërin, pa të yshim, por qëfar duhet bërë konkretisht për ndaluar këtë proces? Dhe kush e ka ndorë, pra, kush duhet të dëgjoj këtë thirrjen e gjithë shqiptarëve? Po tash duhet të sensibilizohen edhe strukturat ndërkombëtare. Për shembull, Serbia është në proces antarësimi në Bashkimin Evropian. Mm-hmm. Dhe siç e dini, ka t'i plotësoj 35 kapituj si kritere për antarësim. Çka mund të bëj diplomacia në Tiranë dhe diplomacia në Prishtinë është që rris që të koordinohet me Bashkimin Evropian, që çështja pasivizimit të bëhet çështja e cila ndërlidhet me antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, pra. Sepse pasivizimi nuk po shihet si kusht i rëndësishëm për Beogradin zyrtar për ta trajtuar. Dhe nga ana tjetër një gjë që do të ishte edhe më thjesht, mbase edhe më lehtë për ta iniciuar, do të ishte që të bëhet presion për të kërkuar një monitorim të Bashkimit Evropian, një misioni të Bashkimit Evropian, një mision vëzhgues i cili do të vinte ta bënte një hulumtim në teren këtu për çështjen e pasivizimit. Dhe kjo besoj që do të ishte më lehtë e iniciueshme nga ana e diplomacisë në Tiranë dhe në Prishtinë që të kërkohet faktikisht një mision vëzhgues i BE-s që të vjen në Serbi dhe ta bëjë një hulumtim mbi mënyrën se si po zbatohet ligji mbi pasivizimin e vendqendrimit dhe vendbanimit dhe të kemi pastaj një raport zyrtar të një misionit vëzhgues evropian për çështjen e pasivizimit. Dhe këto jam mendoj që diplomacia në Tiranë dhe në Prishtinë do të mund të inicionin dhe jo vetëm që të tërhiqë kjo si problematikë, sepse tash problematika ekziston dhe është e faktuar nga organizatat të shumta dhe nga Parlamenti Evropian dhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Pra nuk kemi tash shumë, nuk jemi shumë në fazën e faktimit edhe të zbulimit të problemit. Jemi më shumë në një situatë ku duhet të mendohet se çfarë të veprohet që kjo të merë një zgjidhje, sepse pasivizimi për dërisa unë e po flasim po vazhdon.